eliminojnë Sali Berishën. Në aspekt ekonomik i referohesh? Në aspektin ekonomik një, në aspektin fizik dë, eliminimi do ndodhë përmes arrestimit Sali Berishës dhe të presidentit aktual, dhe mos harroni diçka, jam shumë i bindur që mesazhet të cilat po i dërgon ish ministri i mbrojtjes, Fatmir Mediu. Fatmir Mediu. Mesazhet e tij nuk vijnë nga Fatmir Mediu, po vijnë nga pikërisht nga dosjet e amerikanëve, ku i kanë thënë mesazhesh, por çfarë mesazhe ke fjalë? Fatmir Mediu t'ja kanë bërë qartë amerikanët që nëse ti don të paktën të shpëtosh thuje të vërtetën dhe ai ka filluar ta thotë të vërtetën, tha që un kam komunikuar drejt për drejt me djalin e Sali Berishës, me Shkelzenin. S'di në rast se ke dëgju. Jo, si kësha kapte. Po, ishte një deklaratë ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu, cili tha me njerë mbas shpërthimit të Gërdecit, mba ta shumë telefonata, njerëzore që pyesin si e si shkon, dhe një prej atyre ishte dhe i biri i Sali Berishës, do më dhënë, e mori i biri, nuk e mori as gruaj, as vajza, dhe pikërisht, po pra këshu justifikua. Por problemi ishe, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kam praktik shumë të njohur shpallje non grata të mjaft kriminelve apo politikanve ku do në botë. Sali Berisha nuk është asë si pari, asë si fundit. Kjo është faza e parë. Faza e dytë, kush është? Ngrirja e gjitha seteve dhe pronave ekonomike. Exact. Jemi të sigur që një na vjen keq sepse ne jemi gazetar, por një televizion i njohur i familjes Berisha, i cili e ka ndjerë tronditjen, pas disa muaj do të pezulloj transmitimet dhe do të futet e lisa e zes, sepse financohet drejt për së drejti nga familja me parat e krimit. Fërtojnë e Berisha dhe transmiton shdo televizion. Jo, jo, jo. Televizion afër familjes që subvencionohet me parat e familjes. Për syrin TV ekip, po dhjetë këtu kretë televizion. Unë nuk sa shgjë, e tha Milaimi ishte dhe si Kosovë. Oke, timit kujdesim kur bëjt fjallë për këshur. Emër konkret, Petrit Vasili, shumë shpejt dhe shpallet në ngrada politikani i Smajtës, i Lëvizje Socialiste Petri Vasili, si një nga pengusit e reformës në drejtësi. Emër tjetër? E kam Milaimi. A ke dëgju deklaratën e fundit? Po, ashtë hudhë, do me thonë, në erish qyrtim, brenda prokuroris, brenda spakut, mënyra se si ka vdek njeri prej këshiltarve të ati të famshme që zbuloj ato vidojnë qizimet... Dritan Priftit. Exakt. Dritan Priftit. Si ka vdek shiltari ti, në qëfar rëthon është ka vdek? Prandaj është duke u halakat situata politike këto. Kur jemi... Një emër tjetër non grata dhe më s'folë më?